Tash ka ardhur koha për mysafirët në studio dhe me ne janë profesor Steven Kek dhe Ines Koca nga Kolegji Universum, me të cilët do të flasin rreth programeve të reja të akredituar në UNI, të mbështetur nga Arizona State University, që përfshin Bachelor of Arts në Nutrition and Fitness, Bachelor of Arts në Kozmetologji dhe Bachelor of Science në Biomjekësi Laboratorike. Mirë se vini. Faleminderit. Si jeni fillimisht? Mirë, faleminderit. Mirë. Jo? Po mirë done. Po fillojmë direkt me pyetjet për universitetin. Na trega pak për fillimisht për një përmbledhje të shkurt për çfarë ofron universiteti. Faleminderit shumë Alba, kënaqësi me qenë këtu me ju sot. Atëherë Universumi është institucioni i arsimit të lartë në Kosovë. Është themeluar tash 20 vite. Është i akredituar nga Agjencia Kosovare e Akreditimet. Është i akredituar edhe nga Pearson Education, e cila është organizata më e madhe në botë për arsim të lartë me bazë në Angli, se dhe gjithashtu është i akredituar nga Komisioni Evropian me Erasmus Charter, gjë kjo që në kupton që studentët e Universumit kanë të drejtën të transferojnë rëndet e tyre në për universitete evropiane, të cilat janë në sistemin e deklaratës së Bolonjës, si dhe diploma e tyre njihet në të gjitha shtetet e Evropës. Dhe më rëndësishmja, të cilën do të dëshiroja ta theksoj sot, është se ne fuqizohemi, menaxhohemi tërësisht nga universiteti më i madh publik në SBA dhe numër 1 në inovacion për 9 vite radhazi Arizona State University. Bravo. Që nga marsi vitit kaluar, kur është lansuar zyrtarisht partneriteti strategjik, i gjithë menaxhimi në Universum bëhet prej Arizona State University. Përfitimet janë të shumta, faktikisht të panumërta, duke filluar prej zhvillimit profesional të stafit, duke filluar prej ligjëratave që mbahen në Kosovë prej profesorëve të Arizona State Universities, apo ligjëratat online, masterclassat që bëhen për studentët e Universumit, shkëmbimet ndryshme në për universitetet tjera të Sintana Alliance. Sintana Alliance është një rrjat i Arizonës, ku i mbledh le themi universitetet tjera në botë dhe i fuqizon ato me standarde amerikane të edukimit. Ne ju kemi ofruar studentëve të rinjve të Kosovës studim me standarde amerikane, dhe më rëndësishmja ata e kanë mundësinë jo vetëm të marrin një diplomë duke studiuar në Universum, e cila fuqizohet nga Arizona State University, por gjithashtu kanë mundësinë edhe të shkojnë në Amerikë, të marrin gjithashtu një diplomë amerikane, tamam të Arizona State Universities, ndërsa e kanë të drejtën të marrin një vizë pas studimeve, e cila zgjat 3 vite. Vizë që ja mundëson atyre me punu në Amerikë për ato 3 vite, mandej kthehen, kontribuojnë në vendin e tyre. Perfekt. Na trega pak programet e reja që ofrohen aty në universitetin. Atëherë, prej vitit 2005, kur është themeluar Universumi çdo ka pas programe të ndryshme, është një universitet i përgjithshëm, ndërsa tani i kemi shtuar 3 programe të reja, të cilat janë shumë në trend. Është biomjekësi laboratorike, nutricion dhe fitness, si dhe kozmetologji. Gjitha këto programe janë në trend në kohën e sotme. E vërtet, shumë. Mirë, po e shohim që ka jo shumë njerëz të kualifikuar. Prandaj Universumi ka ndërmarrë hap të rëndësishëm në këtë fushë, duke i bërë këto programe të niveleve universitare, edhe u mundson këtyre studentëve të cilët kanë dëshirë të bëjnë më shumë për profesionin e tyre, të marrin një diplomë dhe mandej të licencohen për ta ushtruar profesionin e tyre. Super. Cilat janë përfitimet dhe mundësitë që studentët do t'i fitojnë të studiojnë në këta programe të reja, më saktë? Si që thash dhe ma herët, e kemi pa që nuk ka shumë staf të kualifikuar në për këto programe, mi për dëshira ka qenë shumë e madhe dhe trendi është rrit shumë, për atë shkak edhe i kemi qitë në treg këto programe në Universum. Atëherë kushdo që ka dëshirë, kushdo që pak i pëlqen estetika, me u marrë me bukuri, me u marrë me çado shërbime të bukurisë, le themi, atëherë e ka një universitet në Kosovë.
i cili e diplomon student, do më thonë është universum i cili njep një diplom për ta ushtruar profesionin e tyre qoftë në kosmetologji, për shembull gjitha shërbimet e bukurisë, po e quaj kështu, qoftë për thanj, për lëkurë, për flokë. I kanë ato në tonë të përfshim aty? Po, gjitha shërbimet janë të përfshime në këtë mundesh me u punësu në për vendet të ndryshme, që mande i flasim edhe këto detajet për si cilin program. Po nuk është ma vetëm një ëndër. Në të kalumen, në Kosovë nuk ka pas shumë programe që ke mujt me zgjedh nëse ke pas një ëndër apo një hobi. Ndërsa tash, thjesht pëlqen pak me u marrë me flokë, shkan e merr një diplom, e kryen 3 vite studime licencohesh për atë profesion edhe mandej e kryen me shumë qef edhe e plotson ëndrrën. Mirë po në universum nuk na mundohemi me ju tregu që nuk është çdo herë vetëm pjesa akademike. Na mundohemi me i rrit studentët tonë edhe në mënyrë personale. Për ata, sidomos zhvillimin e aftësive të buta, e kemi ashtu shumë pikë të doptë. Në fakt një manë edhe me profesion kur e ke edhe atë pjesë të plotësume. Gjithsesi. Perfekt. Na të ka pak edhe për Bachelor Art Nutrition and Fitness. Kam qenë me di çfarë bën unik atë program në diferencë me këta të tjerët. Bachelor në nutricion dhe fitness është i vetmi program bachelor i akredituar në Kosovë, në për të gjitha institucionet publike dhe private të arsimit të lartë dhe lidhet direkt me shëndetin dhe mirëqenien e personave. Prandaj është mjaft i rëndësishëm të gjitha ata që i përfundojnë studimet në këtë program. Ata e kanë mundësinë me punu në për institucione qoftë publike apo private të shëndetësisë, të bëhen në për spitale, të bëhen këshillues për një jetë të shëndetshme, të hapin çfarëdo lloj biznesi që lidhet, licencohen, marrin licencën për punë dhe vazhdojnë para. Super. Po ashtu e përmendet që Universium ofron edhe fleksibilitet të ligjëratave. Mundesh më na shpjegoj pak për atë pjesë? Po. Universium është mundu çdo herë me thy akullin për shumë gjëra në arsimin e lartë në Kosovë. Sidomos kur ka ardhur puna të mësimi online, që është një koncept që u zhvillu kryesisht prej pandemisë, COVID-19, që ka para tash 4 vite. Edhe nuk është veç një Zoom call, nuk është një Google Meet që bëhet të mësim online. Na jena tu punu me platforma të Arizona State University, që me zhvillu sa ma shumë mësimin online, me ju dhonë mundësi studentëve tonë që me pas fleksibilitet për me mësu sa ma lehtë, sa ma mirë, që me i kap sa ma thjesht gjanat. Nëse veç keni hyrë ndonjëherë në faqe të LinkedIn të Universumit, keni mujt me pa që mira studentë tonë kanë përfundu kurset ndryshme prej Arizona State University, të cilat janë bërë tërësisht online. Ju kanë ndihmu shumë, tash varësisht prej programet, kanë pas edhe kursa apo lanë të ndryshme që i kanë ndjek online, pastaj këto masterclass, dhe më thënë krejt është një ndryshim i konceptit të mësimit online që na jemi duke e bo në Kosovë. Super. Tash pyetja rrollës i kam për profesor Steven Keck. Pyetja por, cilat janë arsye pse një student duhet me zgjidh UNI për me studiu? Pse me studiu në këtë vend? So, ti mundesh me ja përkthy atëherë, na përkthem përgjigjen. All right, Dean. She's asking what would be the main reasons a student should study at Universum? Well, that's, first of all, thank you for having me here tonight. Thank you for being that's here. a really interesting question. And the reason it is because we're living at a time when change is accelerating in terms of pace, in terms of the way it will affect people. And all you have to do is remember the world before ChatGPT just to get an idea how within 2 years things changed a lot. So many of the jobs that people have now will change. Now, so to answer your question specifically, we're a school with a very progressive vision, and by that,
first of all, we put the student at the center, but we also want the student to develop critical thinking skills, be able to solve problems, be able to analyze, be able to communicate, have international exposure, have an entrepreneurial mindset. And one of the things that kind of sounds real simple, to be a lifelong learner. Why? Because there's a really good chance that the people that graduate now will not have one job like a generation ago. You might have imagined you're gonna study geology and that's what you'll be for the rest of your life. Yeah. Probably will have 5 or 6 different jobs, and it's even challenging because we're having to train students for jobs that don't yet exist. Exactly. But what we want is to get students who are lifelong learners, can analyze, can think, who are adaptable. And so the fact that the student is at the center, that we take very seriously each student has a unique journey. Each student has its own, their own kind of path, and students will receive a lot of individual attention. So those are among the reasons. They're not. I didn't exhaust the list here, but that's what makes our school different, and why I'm always pretty excited to see students that come and join us, because they may not, as college students, like it every day when they have work to do, but they're in for a great ride. Perfect. Renes, paka shumë unë shona për këtë. Po, atëherë dekani Kek po fletë se është vizioni universumit. Një ndër shtyllat kryesore tona strategjike është studenti në qendër, se çdo journey e studentit tek ne është unike. Se si ne i japim princip optive. Se dhone ti bëhe. Të bëhme se çdo temi studentit është unik. Bilena pa të ndalë me një kampanjë ti unik e kemi edhe këto se secili person është unik, edhe secili duhet me pas një përvojë të veçantë, sidomos tek pjesa e studimeve, cila është një ndër pjesët më të bukura të jetës së secilit njeri. Atëherë, ky po flet që ndryshimi është shumë i madh në kohën e sotme, se ne po mësojmë studentët për punë të cilat ende nuk ekzistojnë në treg. Kjo është mjaft e vështirë, mirë po arsimi i lartë, kjo industri është e vetmja që mundet me bo këtë gjë. Po edhe ishte thënë edhe për pjesën që po ndryshojnë gjana shumë me vite, edhe ty mundu mu përshtat edhe për vitin vazhdim. Po ndryshojnë shumë në fakt. Edhe ishte përmend edhe për ChatGPT, në fakt që ndryshimi i madh është dicoj sa po avancohet teknologjia, që as nuk po dim se çfarë punon për vazhdim. Edhe doni me bë përgatitjet e duan, edhe bravo ju që po bani këtë plan për përgatitjet për të ardhmen. Që është super. Pyetja radhës. Përmes partneritetit me Arizona State University, si po arrin të sjellni sistemin amerikan në edukimin e Kosovës? Okay, through the strategic partnership with Arizona State University, how are we managing to bring the American education to Kosovo? It's a great question, and it will take me just a little bit of time to answer it, because in fact, Arizona State itself is worth commenting on. That's very true. And why is that? Because it is in itself a unique institution, and it has a president, Michael Crow, who is a transforming figure, and he has been president for nearly maybe 2 decades, and he came in and created a new model for an American university, okay? So to give you an idea, in the last 9 of the last 10 years, #1 in the United States for innovation, #2 in global impact. Yes. So I could go through the list here. I won't, but it's a very impressive, and it has and another thing I should add, has a very large budget. That's very true. And in addition to that, part of this vision was to create a university that would be, welcome diversity this was a change in American life, but welcome diversity, but also have a very strong sense of mission about extending education beyond the United States. So Arizona State is part of, and the major player in something called the Santana Alliance, which is 23, maybe at last count, 23 universities
probably most of them in the Americas, but closer to home, we have one in Montenegro, we have one in Hungary, we have one in Egypt, there's one in Kazakhstan, Ukraine. Yes, I was saving the best for last there, yes. The list is so long. And so yes, the list is long, and I promise you I'm not going to go through all of them. But, no, don't worry. But it's about 23, and they were talking to us recently. They're going to add. So why is that important? That immediately gives us a kind of set of international connections, and I'll come back to that in a minute. So, Professor Kirk, I'm sorry that I'm going to stop you for a second. How about we do it in parts, so it's easier for Ines as well to do the translating, and then we can do the other part. Is that okay for you? I'm fine, yeah. Okay, tell us the first part. Natë ka pak për pjesën e parë. Se pak e lehtë edhe për ty atëherë. Faleminderit. Michael Crow është presidenti Arizona State University edhe në Amerikë ai konsiderohet që ka bë revolucion në arsimin e lartë për shkak se Arizona State University nuk ka qenë çdo herë kështu. Do më thonë prej kur e ka marrë drejtimin Michael Crow, që 9 vite radhazi është numër 1 për inovacion dhe është po universiteti publik më i madh në SBA. Gjithashtu ka shumë studentë që studiojnë tërësisht online, dikun 140.000, nëse nuk gaboj, janë shifra që i kemi pa jo sfundme, sipas na shikuar sfundmi herë, tash vjen bërë regjësimet e reja. Foli pak për Michael Crow, mandej foli pak për Sintana Alliance, të cilën unë veç e përmenda më herët, është një rrjet i cili i merr universitetet në botë në menaxhem. Disa prej tyre janë në Amerikë, disa prej tyre janë edhe në Evropë. Në rajon jemi ne dhe është një universitet në Maltëzi, ka në Ukrainë, në vende tjera të cilat i përmendi edhe dekani Kek. Super. Okay, you can continue on with the next part. Yeah, okay. So the thing that's very interesting is that because they have the very broad program, we actually can, to answer your question, connected to many things that they do. So I'll give you a few ideas here, and I'll stop because it's a number, but it does speak to the quality of this partnership. So, for example, at its broadest level, we benefit because we gain, basically the brand. We also gain content, and faculty have access to their content on all their courses, so you can go and just look and learn, which is really pretty amazing. It's a big network that you can look at. You can search into. And then we also have the experience of working with them, and sometimes they have provided trainings and they have insights into how we might develop or things we could be doing better. And then on top of that, we have academic collaboration, which we've not done as much yet. But the last thing that I'll mention here, the sweetest, the highest, the best, however you want to put it, dual degrees. Oh, okay. And so for those, your audience who may not know, what it means is that you could study with, at Universum for a year and either study online maybe, Arizona State, or go there, and your degree, let's say we have one in data science, an MA in data science, for example, will say both Universum and Arizona State on the degree. So that probably is the most treasured, from a student's point of view. But there are a couple other things I'll mention in a minute. Okay. Ta vërtem këtë pjesën. Atëherë dekani foli pak për përfitimet të cilat studentët e Universumit i kanë prej Arizona State University. Edhe unë e përmenda më herët për platformat të cilat ne i përdorim që janë të Arizonas. Njëra prej tyre është Canvas, të cilën e përdorin studentët tonë, dhe aty kanë materiale të ndryshme. Po tash varësisht prej drejtimit që e kanë Universum, ashtu i kanë edhe materialet. Mirë po kanë qasje në për shumë gjona prej SU-s. Jo vetëm për këto materialet, i përmenda dhe ligjëratat, i përmenda edhe profesorët të cilët vinë në Kosovë për me mbajt. Gjithashtu edhe në rrjet të Sintanës bën shkëmbime mes profesorëve, bën shkëmbime mes studentëve prej universiteteve të këtij rrjete.
dekani e vuri një tekst të veçantë tek diploma e dyfisht me Arizona State University, si që përmenda donë, studentët tonë kanë të drejtë të studiojnë 3 vite në universum dhe vitin e fundit ta bëjnë qoftë online, apo ta bëjnë fizikisht në Arizona State University. Vlet të teksohet që çmimi, tuition fee, studimeve në Amerikë përmes partneriteti që ka universumi me Arizonën është shumë më ulët se sa studimet e rregullta të një studenti të thjesht në Amerikë që shkon prej një vendi evropian. Që shkojnë shumë ne vëzhdim të shtaj dini gjithë se si janë tuition fees, çmimet në arsim të lartë në shtete tjera, sidomos në Amerikë. Mirë po universum e ofron për të rinjët kosovar një kost të përballueshme, mos të them vendore, për të studiuar në Arizona State University. Atë mundësi, perfekt. Edhe më pas edhe në degree të shkrume që i ke të dy atë kryme. Po. Për të dy atëherë nëse dikush ka dëshirë me kry vetëm në universum, diploma e tij është e fuqizuar për Arizona State University. Domethënë, na akredit brandin e kemi tash powered by ASU. S'po di që më thonë ka shumë detaje të cilat duhet me edit me përdorë dhe brandin e tyre se tash jemi tërësisht në menaxhem, siç e përmenda. Ndërsa në qoftë se veç shkojnë me studiu ose studiojnë online prej Kosovës në Arizonë, domethënë të rigjen komplet prej Kosovës edhe regjistrohen në sistem amerikan për kryerje të studimeve, ata marrin diplomë prej Arizona State University. Ata marrin diplomën e tyre. So e kanë edhe këtë mundësi, perfect. You may continue. Yes, just want to break it down a little bit. I didn't realize I said that much, but anyway. She broke it down just a little bit more. No, it's great. If you look then at the student level, we have English courses, right? They're doing English courses. I'm guessing right now we've got about 1,200, had this year about 1,200 students in English courses, and they really range. Some of them are the most basic, and we have a few, it's a very small number, but nonetheless at the very other end doing discourse analysis. So that would be one. We also have master classes, and these master classes sometimes are embedded in our other courses, and the master classes have had very interesting topics. For example, one is about global trade, kind of who benefits and what are the challenges, and another one I believe was on kind of almost followed Oppenheimer, nuclear power, is it good or bad, and there was another one on performing well, and then as topical as you could imagine, one on AI, right? So we had all of those. There's a wide range of topics. Wide range, but sometimes they get embedded in the course. And then we have self-study certificates so that also get embedded in courses. And I'll add just one more, and then I'll stop. But we have global signature courses as well. And so that's when we're actually professors join one of their classes with another class in the Centano Alliance. So what that does is it exposes our students to a much wider range of students and different ways of thinking about the same subject. Yeah, and that's a very important part of learning as well, getting ideas from other students as well. It expands your learning and from another professor that you're listening to. And then I just add one last thing, which is that and from the faculty side, yes, they get faculty pedagogy, so there are different ways, cutting-edge approaches to teaching. Exactly. And so it's a kind of a holistic engagement. Yeah. Ines. Atëherë, sërish, dekani Kek, po fletë se se e ceku anglishtën, gjuhën angleze, që bëhet prej Arizonës, është kursi veçantë, për me zhvillu aftësinë e gjuhës angleze për studentët tonë. Mirë po ka trajnime dhe kurse ndryshme edhe për zhvillim profesional të stafit. Global Signature Courses bëhen në për Universitetet e Sintana Alliance. Na e kemi pas tash do eksperienca, mundën e mi pa në rrjetet sociale, ku profesorët tonë kanë ligjeru në për universitetet tjera të Sintana Alliance dhe universitetet tjera kanë pru qoftë online, qoftë fizikisht profesor tek UNI. Ne gjithashtu kemi vizita të shpeshta prej Arizonës, jo vetëm për çështje akademike, çështje menaxheriale, operacionale. Super. Pyetja e fundit. Çfarë ndryshimesh keni bërë për me u përshtat studentëve kosovar? Okej.
What kind of changes did we do to adapt the needs and demands of Kosovar students? This is an excellent question. And I will just say very briefly that the answer is yes, we have done that. But just to give you an idea, Arizona State has anticipated this. And one of the nice things about the partnership is that it does not sort of say you have to buy everything that we do as we do it. So you can take a course, you can adopt it. Okay. You could read their course content and be inspired and create one. But most likely you'll have your own courses, and you look at something Arizona State does, and you'll enhance the course, right? Yeah. So for us, we basically adopted and enhanced courses. And when you adopt the course, that doesn't really change it. But when you have the enhanced course, what you're really doing is taking a course you already had and making it better. And so we probably had about 700 students in enhanced courses this year, and I think it's about 1,400 in adopted courses. Wow. Okay. And the other thing I would just mention to sort of wrap this up is to say this is the first year of the partnership. So in other words, it is in its infancy, and that's why we're really excited. And then to go back to your very first question, one more reason why it makes a lot of sense to think about studying at Universum. Yeah, okay. Atëherë për më ju përgjigj pyetjes tënde, kurrikulat ne tash I kemi prej Arizona State University. Mirë po e kemi opsionin me marr ato kurrikula tërësisht siç janë, apo me ju shtu diçka kurrikulave tona për me ju adaptu nevojave të studentëve të komunitetit shtetit tonë. Disa prej kurrikulave ne I kemi marrë tërësisht prej Arizonës, disa I kemi përmirësu, I kemi bazu tek nevojat tona. Dekani përmendi disa numra, 700 student janë enhanced courses, ndërsa 400 nëse nuk ka bëjnë adopted courses. Ndërsa kisha dash me fol vetëm edhe pak për ndërkombëtarizimin e universumit, me qenë se jo vetëm Arizona State University, ne çdo herë kemi qenë të njohur për ndërkombëtarizim, sidomos për bursat e plota përmes programit Erasmus+, janë fonde të cilat ne I marrim prej Bashkimit Evropian, e përmes të cilave ne I dërgojmë studentët tonë në për 221 universitete partnere në Evropë. Ata marrin burs 850 deri në 900 euro për muaj, si dhe BI-ja I mbulon edhe kostot e transportit. Për ata muaj që rinë në një universitet tjetër, ata rritën shumë, jo vetëm profesionalisht, por edhe personalisht, përballen me kultura të ndryshme, rritën shumë, bëhen të pavarur. Sidomos disa statistika që kemi nxjerr kanë qenë shumë interesante, sidomos para liberalizimit të vizave në Kosovë, Universumi ka qenë njëri prej institucioneve që ka që ka bo impact për trinjt kosovar. Do më thonë 90% e studentëve kanë udhëtu për herë të parë, kanë hyrë në një aeroplan për herë të parë. Janë shumë interesante dhe qëllimi çdo herë ka qenë me thy akullin, me bo ndikim tek jeta e njerëzve me ndryshu jetën për të mirë, sidomos trinjve. Edhe nuk ka vetëm pjesa e studimit në universitet, por edhe eksperiencave që ka lënë njëri gjatë tona si rrugtimit, që të mëson shumë edhe për çfarë do që të nevojitet për të ardhme. Kështu që shumë mirë. A keni një mesazh funi që keni qef me dhënë? I kisha ftu të gjithë maturantët, të gjithë ata, jo vetëm maturant, të gjithë njerëzit që dëshirojnë me bo diçka ekstra në jetë. Ata që I kanë është ta qendrat e bukurisë, më qenë seve që përmendëm programet e reja, le të vinë, le të informohen, për shkak se është një mundësi shumë e mirë për me urit në çdo aspekt. Sidomos me ndryshu jetën tonë dhe kur dikush ta ofron në plot dorës, është gjëja më e mirë që mundesh me bo për veten, edhe është mundësi e paparë, kështu që na vizitoni. Super. Professor Keck, did you have any final messages you wanted to state? No, just to say that, just to give you one last example, we had a conference
with our students and a group of students in Mexico, and that was a fantastic experience for both because they both presented papers. I think ultimately, yes, we're very happy with where we are, and we're excited about the future. And I think that we will only get, I think, better at understanding how to translate what we have from Arizona State to Kosovo. And I think it will give Kosovo another chance to sort of tell its story to a much wider audience as well. Perfect. Okay, atëherë kjo me Arizona State University I mundson Kosovës me dhënë një mesazh të një botë e gjerë me pa me njoft Kosovën si shtet. Ka pas një eksperiencë shumë të mirë me studentë Meksikës, Guadalajara, Ja, edhe aty keni marrë domethënë edhe idenë prej edhe të Meksikës edhe këtu të përzim. Po. Super. Thank you so much for being here tonight. Thank you. Our pleasure. Faleminderit shumë që ishe me ne në studio. Faleminderit.